Vapa e sotme nxori në pa problematikën e dursit me asfaltin, betonin dhe mungesën e hapësirave të gjelbërta. Të gjithë sot ndihem se vera në qytet nuk do të jetë e lehtë. Ditën e mërkurë, qyteti ishte në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme, por me temperaturat tepër të larta për stinën. Moti ishte me kthjellime dhe vranësira të cilat në orët e mesditës dhe pasdites erdhën duke u shtuar. Era ishte nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare deri në 8 metra për sekond, e cila hera erës në Bregdet dhe Lugina fitoi shpejtësi deri në 10 metra për sekond. Vallësimi në det ishte i shkallës 1 deri në 2 ball. Temperaturat për ditën e sotme ishin në vendet malore 14 deri në 31 gradë, në zonat e ulta 16 deri në 36 dhe në Bregdet 18 deri në 34 gradë Celsius.